Lufti media duke u zhvilluar në qytetin Bakhmut, ku tani Ukraina thos se do të nisë shpeti një kundërsulm për të zbrapsë rusët. Me muaj të tërë trupat ruse kanë tentuar të uzurpojnë të gjithë qytetin, transmeton Telegrafi. Megjithatë, rezistenca ukrainase nuk po ndalet dhe këto pamje dëshmojnë më së miri. Kjo pasi ushtarët ukrainas me çdo kusht po luftojnë trupat e grupit mercenar Wagner. Në këto pamje ku luftime duken të ashpra, ata përshëndesin trupat e grupit mercenar me armët RPG, pasi i shkrepën në drejtim të tyre.